Mirëmbrëma shikues të dashur, mirëmbrëma për gjithë juve që po i kaloni këtë qas të së bashku me emisionin një natë, me të vënishin, me neve, këto krejt të praneshëm. Unë uroj që keni kaluni javë shumë të mirë, sot është e pramte, edhe po e përmbyllim javën qysh është mas mirëte. Këtë javë e përmbyllim qysh të me musafir në emision, me cilë zakon e zhvillojnë alojra, me bendin ton të bukur që gjithmonë na përcjell dhe shoqëron me muzikë, edhe Frontina me zonin e saj të ëmbël. Pjesën e parë të emisionit e tashmë po e fillojna me një rubrik tjetër, çka qysh tek, çka qysh tek, çka do qysh dëni thane. Kjo ka të bëj me pjesën e showbizit. Ata që zakonisht po na marrin gjallë me lajme, kështu që po e shohim çka ka ndodhur, çka ka të re, ndaj skandal, ndaj bashkim, ndaj ndarje, ndaj çfarë po dijon, gjithçka mundet me ndodh. Po e ndjekim e më pas do kthehemi përsëri në studio për rubrikën e radhës. Fundi javës vije me përplot lajme nga ata që janë kryetitu i të medjave roz, aludime për rikthim, linja trupore, dashuri e shumë çka tjetër, një lidhje mjaft e komentuar që nga fillimi e deri tek ndarja tyre, e që lirisht mund të themi që u kthye në krye fjalë të medjave. Fjala është për këngëtarën Rina Balaj dhe reperin Simboj. Çdo hap i tyre ishte i komentuar edhe pas lajmit për ndarje. Gjatë këtyre ditëve pati aludime të shumta rreth fatit të reperit, pasi mediat greke, por edhe disa postime të çuditshme që bërin në rrjete sociale, lanë të nënkuptohet se ai ka ndruar jetë. Në një nga fotografit, në shkrim u raportua se ai ka vdekur dhe se do të jetoj përgjithmonë përmes muzikës së tij. Por kjo doli të jetë pa vërtet dhe se përveç kësaj po dyshohet se Rina dhe Simboj janë sërish bashk. Artistja një urgjen Sila Myrtezaj, përveç muzikës së saj, njihet edhe për linjat perfekte trupore. Po thuaj se çdo postim i saj komentohet në media. Ajo së fundmi ka nisur pushimet në Indonezi. Këngëtarja e ndjekur nga afro 2 milion njerëz në rrjete sociale ka publikuar disa imazhe atraktive me anë të cilave ka vënë pa linja trupore. Një çift mjaft i pëlqyer nga publiku, Robin dhe Marigona Krasniqi. Çdo fotografi e çiftit merr vëmendje të madhe. Në fundjavën që lan pas, Robin Krasniqi u rikthye në ring dhe arriti fitoren e radhës në boks. Por në publik nuk mund të mungonte bashkëshortja e tij, e cila ka mbështetur gjatë këtij suksesi dhe ka uruar edhe në ring pas triumfit. E video që shihen çifti në ring është shpërndar e pëlqyer mjaft shumë nga publiku. Jemi rikthyer në studio pas rubrikës që shikojmë, vjen rubrika e radhës në shtëpinë e. Kësa i here kena shku në shtëpin e Milajm Zekës. Për ma shumë detaje se që shka kalu Valerina atje, po e ndjekim storjen, e pas kësaj do kthejmi në studio me musafirin ton të parë. Mirë se vene. Mirë se gjatëm. Si e. Mirë falim deri. Adorë nane, që jam sot babysitter me Amelian. Pas u gjetët veç vetë? Po, veç me vajzën, kjo ka ardhë për i shkollës. Hajtë. E kemi na lojen, zakonisht vrapojmë këto rreth-rreth, edhe që kjo është shtëpia ime, shtëpia banesa, edhe krejt që pushin e brenda dhe më thonë e ka bonusja ime. Arkitekturën, dizajnin e brendshëm. A do një avu për hajtë, se ne të qenjim, banin së rej. Këto, lullet, kështu edhe në kaj herë i blej lullet. A i gjenjë drusa për qef? Jo, për qef dhe baj ajgore me i dhe në thamë, kur du mi blej shpresa gashit i blej kësojna. Realisht, për te shumë angazhimeve, unë vajzën e vogël e kam klasën e parë në American School of Kosova,
zakonisht atë kur vjen, çfarë do angazhimi që kam e marr me vete. Edhe në takime me tujt, edhe me u taku me delegacione, vjen, nuk më pengon. Ma di edhe gjirime kur kam në për televizion e marrë me vete, ajo lunë që të në iPad. Shu që jam i bindur që krejt njerëzit që thojnë jam i nxam, e s'kam kohë për shoqni edhe për familja rajnë. Aja nuk ke kohë kur ti nuk dan me pos kohë. Po jemi me familje, dalëm, planifikojmë, multojmë shumë në për vendet ndryshme, zbashku me familjen. Și jemi shumë bashkë. Po tash, mi vetë shqiptarë të adin, kanë e ki familje, janë nisin me doje, me teze, me krejt. Une, po, familje konsideroj, dhe më thonë, nusën time, që i kemi bashkë dy vajza, edhe dy vajza i kam në Suedi, në martesën time të parë, Dafinën edhe Ritën, vajza e madhe ashtë inxhiniere e ndërtimeve të larta, vajza dytë është mjeke, edhe Ema që shkon në shkollë këtu, në shkollë publike në Fajkonic, klasën e 9 dhe e vogla, që shkon në American School of Kosova, klasa parë. Shiko, gjitha janë kombinim, gjitha ka pak, po vojza e tret, thame pas që në djallë më të shëronë burga, urtan. Ashtë pak qështu karakterimi, kur ka drejt, eksplodon, reagon, dhe më thonë e treta, por që ditresht, fëmijët që gjithë prindrit që i studiojnë karakteret e fëmijëve tyre, kanë gjona që gjasojnë me nonën, me babën, ka herë dhe me kujshit. Po, nuk e di, a kam spigu ndo njëherë, po prindrit, ciltu nuk e kam një jetë as njëherë, nonën e kam të zhdukur, edhe gjatë 18 viteve të mija që kam jetu pa pos mundësin të vinë Kosovë, babajnë tim e kam pos zotë të shpirët e tim, ka qenë udhë refysim, këshiltarim, njeriu që gjithë shka më ka dhonë njëtë. Edhe për babën nuk kam fol ndonjëherë shumë, po baba im ka qenë parashutist. Dhe më thonë, i ka pos në vitet 60-ta, kur ka qenë shërbim ushtarak, i ka pos dikun 4-50 kërcime nga aeroplani. E këtu është një fotomontaj që kemi bon nga dasma e ime dhe e edes, po i kemi fut në fotomontaj për indrit. E që tash, du më thëmë, vojza vogël me ndonë që ata kanë qenë darë së më tonë e kështo. Po, babajim ka qenë njëri super i shkolluar, duga gjinë edhe gjithë Kosova i njohin disa njerëz të familjes time, për shemëll profesori i parë i violines në Kosovë është Vesel Zeka, paci Vesel, një njëri cili ka punu në Radio Pej, e akoma punon edhe pësa është 80 vjeqar, ka bo një liber edhe ka të regu që gjithë, dhe më thonë, njerëzit e fisit tonë një në shkollu me fletoret e babajt tim. Ka qenë në grupin e studentve të parë të pas luftës, ka qenë shok i ngusht me babajnë e profesor doktor Skënder Kabashit, shok klase, i cilja është doktor i fizikës, ka qenë shok klase me babajnë Ilir Baranit, burrit të gilit, dhe më thonë kanë qenë aj brezi i artë i të shkulluarve në Drenicë pas lufte. Pastaj e kanë degraduar atë përshka këtë aktiviteteve të gjyshit tim, i cili ka qenë bashk luftetari Shaban Polushës, ka qenë ligjerus në medresën e Gjakoves dhe në fund do thotë e kanë zonë me libra, vllai gjyshes Hasan Jashari Hoti, ka qenë pa dyshim ndër të burgosurit e parë politik në Drenicë, e kështu ajo drama e familjes që ma vonë ka përcjellë edhe mu.
unë jam burgos në Tallat të Nishën, edhe në shkurtin e vitit 1982, jam arratis prej Kosovës, kam dollë ilegalisht në Itali, nga qyteti Novi Gorica e Slovenisë, me ndihmën e 20 zekës të kadrit topollit edhe disa tjerëve. Ka qenë një dramë në vete, ka qenë minus 30 gradë, temperatura shumë e ftoftë, edhe kështu ka qenë jeta ime. Unë në moshën 4 vjeçare kam njohë gjuhën arabe, kam mësu gjyshim, edhe kjo më ka mundësuar pastaj zotrimin e gjuhëve tuaja. Unë nuk flas shumë rrallë në këtë vend për vlerat, për punën time, po unë zotroj dikun 7 gjuhë tuaja dhe nuk ke ku me fol për vlera në Kosovë, sepse nuk jetojmë në kohën e vlerave, jetojmë në kohën e antivlerave, jetojmë në kohën e Big Brother. Unë i kam këtu vetëm 30% librave, se i kam librat edhe një vend tjetër, që jemi, do më thonë, duke u bartë në këtë banes, që kemi dollë në banes të re, edhe kam edhe të shpia, do më thonë, ledzoj gjithë shka. Për shembol, kove të fundit janë duke ledzu Republika e Parë, një liber prej Mero Bazës, që e kam morë. Libër shumë interesant që mu personalisht më ndihmon në kujtesën e shumë ngjarjeve. Ky ka paraqit përmes dokumentacionit. E kam porosit që të marrë edhe ditarin e Recep Çosjes nga Toena, sepse më ka ikë, po kove të fundit po lexoj më shumë libra historik, se po më, do thotë, po më shërbejnë edhe në profesionin tim. Kam libra nga më të ndryshmet, do më thonë. Këtu e kam Avnis Fahiun, një libër brillant për Nobelistët e letërsisë. E ka bon një punë fenomenale, edhe e ka që javë kësha rekomandu një libër. E kem kudo si lame, po ashtu ka bo një liber për ushtin, po nga Avnis Fahiu, që kam edhe libra suedesht, dhe më thonë fitus të qmimit Nobel. Edhe, do thot, jam me gatu veç Amelia kur më shten me gatu. Nga njerë më thot, hajde babi përgatitëm ushqim, edhe qka i bajnë, veç noodles, kjo më spjegon që shme i bon noodles, po end të mujmi pastru, nuk jam pasionant shumë i gatimit. Për arsye se une jam në njeri që nuk jo mësu në as kafe, nuk pi në shpe. Do thotë zgjohem, Amelia në zgjoj prej gjumit, shumë të në rasteve që i në shkollë, se mëllimet po vinë shumë heret me marë, po pastaj veç hape me perime, nuk jam njeri që ha shumë kështu. Ushqim. A gruja ime është, besoj, nga kuzhinieret më të mira që ekzistojnë, e ka gatimin dashuri. Nana saj është shumë kuzhiniere e njohur, vjerra ime, edhe Eda është fantastike në gatim. Së unë me pas ditë me gatu, me thonë drejtën e së shamartu. Po, unë kam shkru poezi, kur kam qenë fëmi, kam këndu, dhe me thonë, jam njëri që kam këndu në orkester të bashkësis lokale, e din të gjithë, shokët e mi e shokët, edhe jemi taku me Eden e kam njoftë në bazë të medjave, ka qenë gazetare në Top Channel, televizionet ndryshme, por së fundmi ka paspunu në Alsat. Duke po si prezentuse të motit, dhe isha, moj mëre me pina i kafe me këte. Edhe imi taku, kam qenë me një shkrimtarët Australis, me një shkrimtarë Norvegjez, në Sky Tower në Tiran, aty ku jeton Ismail Kadareja.
E folim kështu rapa baba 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 anglisht. Edhe në fund të në shqepi thash, oj ti qik, takimi para. Thash, a e ki në i farë djali që po dënë me u martu me dikenda, jo. Tha, po të lutëm, tha, kjo janë shumë personale, tha, lutëm. Thash, leti personale, unë si thash, a e t'u kalu me në i djali. Dese, thash, pa dënë me u martu, tha, jo, tha, jam single, thash, nuk se kuptoj këte single, që dhe me thonë. E nëjse ma përkthela, ja. Edhe tha, po pse po më pyt, thash, se po du më martu me ty. Ua, tha, je i qmendur ti? Thash, veç qmendurit edhe budalejnë, thash, edhe fukarejt martohen. Tha, po duhet të mendohem, thash, dhe gjo, që ka mirë. Tu mendovsh kur me mu s'do martohesh. Tha, pse? Thash, me u pas mendu une, si shumica e shqiptarve, thash, s'kësharon burgët edhe të nishen. Me u pas mendu une, si shumë shqiptarë, thash, si shak thy në luft. E, thash, as si shak plagos, krejt njëtën time më ka dolë mirë që as kam mendu. Gjona që i kam mendu, e që i kam bo me mendimet thella, thash, gjithmonë më ka në zhgeny. Kështu që s'ki qa me u mendu, thuj po, jo. Edhe pastaj më prezentoj me prindrit e sojmë duket mës një dy jave. I ka prind nëjse baba ishkë nga Covid, ishkreti ka qenë nga njerës më të mirë njët që i kam taku në bas Brahim Zekës, babes tim edhe Rifat Jasharit, që i kam idhull pacin Rifat, është baba i Edes edhe nanën më takoj. Ta shfilloj se vjera ime është ndej nga dhe mbahën nga vendi i Fanolit e Fajkunicës, dhe më thonë nga Erseka, edhe filloj vjera i cëmë dojë kënë filloj. Tha, pu, tha, ku në zuri, tha, gocën, tha, këj farë Kosovari, a uhtën. Tha, po, më tha, shiko, tha, quna, tha, se unë e kam gocën nyllë. Thash, vëllaj, vjerën, direkt vjerë, thash, edhe unë e yllë, thash, yllë në Kosovë, yllë në jashtë, yllë në Shqipëri, a u këtan, thash, edhe qështu, thash, kaloj mirë, edhe u fejum, u zezum, u martum, dardhësmen e bom në Shqipëri, kemi pos shumë personalitete, Kosovës, Shqipëris, diasporës, edhe 7, nduket, 17 vjetë i bojmë bashkë, se së më kujtuën datat e martesis e këtu. Jemi rikthy në studio edhe në emision të verës, po du me ju rikujtu të emisionin zetë, e kena pa Asmiri e Broan në studio. Edhe kësaj here i ka ardhë koha edhe Naivit. Naiv ku je, hajde! Me energji të mirë, ja fillu, plëk pozitivitet. A dhe një duar të këtë një bendi. Janë të mrekullueshëm gjithmonë. Po, na edhe dy herë ja ushtojmë kështu se llogaritë këta janë mrapa, këta ja kanë dorë fatin tonë kur... Shumë e kanë dorë. Me dash të anrojnë akordin, në ritmin. Krejt këta i kanë dorë, përsa ato shumë herë i falin dërëj. Nështë anë e herë o bëvozë. Mirë se na i rëdhe, knaci shumë e të pasë në studio. Mirë se u gjitha, knacija ime, unë... Mirë, që shtu e që i mihrin zakonisht për para, si kur mos bohna morë bitë zi Milajm Zeka, si të thagrunë për para në fushtë minave. Le shkon mihrija për para, të pas të i shkoj mra, po në shto... Që shë që duhet të dhënë. Që shke ka lukë të detë, a je lollë, se ta shedi të kanë shtu angazhimet, ma shumë që të kote fundet. Mirë, absolutisht, neve në realitet e kemi ndërtu një farë lojë ritmi e sistemi të punës. Unë edhe dua ta tilë, kam dëshirë, bile shpesh, kur themi kam dëshirë të punoj, me njëherë vjenë edhe pytja që rrethi si silën, si thonë, na imbe shumë po punoni, thamë dëgjë, do të merëm i vesh, ne që jemi bashkëtu,
kur duhet me punu, do të punojmë. Kur duhet me pushu, pushojmë. Veç nuk i barazojmë, se sa është mirë mu barazu pushimi dhe me puna. Ja, nuk shkojnë, duhet njona pak ma. Po, kështu që duhet punë ma shumë. Dhe në që puna e ka krejt brenda atë përmbajtjen e vetë. Se sigurisht puna ka një farë plani, një farë hyrje, një farë shtjellimi, edhe një loj kurorëzimi, konkluzioni, kështu. Dhe si e tillë, e ja bën kuptimin jetës, ja bën më të mirë. Nëse s'punojmë, tash nëse rrim të pi kafe gjithë ditën, do të na harxhohen edhe batutat, edhe bisedat, edhe kështu që mirë është, s'ka thonë më kotë Gjakovari, luje derën, se bëhet diçka. Po du veç me tregu që na një telefon e kena shtu, edhe kjo zakonisht bën ka një herë, edhe personi që thirë, po i ka do pytje, kështu që nuk ka problem. Ndoshta përgjigjet, kështu si ki probleme i dhonë. Po, tashi, varët qëfar pytjesh, atë shpejta, atë nga dashme, atë mesme, a me spec, a me... Ndoshta është një loj mikse. Po mirë shumë. Qështë është të shku emisioni? Ashtë gjithka si pas dëshirës tane, se nejse na i kena ato dëshirat e kërkesat gjithmonë ma mire, dhe asë njerës jena të knaqën, po deri tasha është okej. Margareta, ajo kështu që ma kërkon edhe profesionit, kërkoj faljeve që nuk thash po duke shumë bukur dhe jeve shumë bukur. Falem derit shumë. Se kjo është e vërteta. Emisioni përshkon mirë shumë, në realitet kemi hy në vitin e 14, po thujse, dhe... Jemi të lumtur kur vazhdojnë me na shiku, nga se është pak kohë gjatë, mundohemi gjithmonë me bën ndryshime, që të ajo lloj-lloj shmëria ta krijojë një farë mozaiku, një farë konglomerati që me zgjuku rreshtin e të gjithëve, nga pak, nga se ideja jonë ka qenë edhe është gjithmonë që, edhe e të gjithëve është, që përmes emisionit ti themi diçka telespektatorit, auditorit, të themi diçka të bukura, të zbërthejmë diçka nga jeta, të sjellim një lloj formulje të zgjidhjes së ndonjë problemi, pastaj të zgjidhim edhe problemin e argëtimit, njerëzit mund të jenë të lodhur, edhe shtrihen, shikojnë, argëtohen, qeshin, në momentin që qesh edhe mendja qesh, pastaj edhe qelizat qeshin, edhe ajo shëndrohet në një lloj relaksi. Krejt kjo bëhet me dëshiren e dy anshme, që edhe t'jemi konsekuent, edhe t'jemi mundësisht edhe koherent, me kohën adin, mos dalim dekadent, wow, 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 qëfar poezie të ura. Qëfar shpreje. Ja, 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 gati si Albini, kështu, kur fi bënë vargjet. Por, mirë është, me të thanë të drejten, unë vetë kur më lajmëron stafi, e që a me bonë se kemi shumë publik, thomë, shqyrë që kemi shumë publik. Edhe kanardë, më thonë, po, kujdesu një maksimalisht për ta, sepse godja e vështirë është me uqu për i shpije, me u veshe, me u bathe, me hy bicikletës, autobusit, a makines, a shtu, dhe me ankoma, dhe me ardhë shikus, me nej 2-3 orë, sigurisht që aty argëtohen, po, kjo është godja një sfidë. Kështu që Odeoni edhe si... si ideje, si ka qenë prej fillimit me qenë qaj sheshi i fjales e mirë edhe i kongës e bukur, pastaj aty kemi humor, e kemi këtë në qendër e kemi zakonisht, unë e quaj bilim margaritar në këtë mes, njeri unë, ata mund t'jenë të profesioneve të ndryshme, po janë njerëz që kanë krimtari, që kanë përvoj, që kanë shkencë, kanë dije, kanë mrapa dhe ata e sjellin aty. Kërë sjellin aty, tash si kur emisioni juaj, sjell diçka për atë tjetrin që po e shikon të shtëpia, që njoni knaqet me humorin, njoni me muzike, njoni me këtë biseden, gjatë bisedes i thëtë prit, që shtu dush mu bo, nana djalit, ose babaj, ose motra, ose edhe kështu që ideja është me u mundu në mënyrën matë sofistiku, më njërzore, me si jelë diçkat bukur. A e zgata bëllë? Mirë. Ja, më se luaj mo. Edhe pjesa aktrimit është interesant, që zakonisht po i bën kejtë shikust,
edhe me, ma shumë e uarë këtu, edhe kur po cekën, sidomos të tema të jetës përdirshme që po na preken, që ato atëherë halo ma bukur po e bojnë, për që ato është... Sigurisht. Kjo pjesë është edhe knaci për neve, tu e di që jena tu i bo mirë personave që jenë të nashiku. Po, sigurisht, sigurisht. Tashi, aty pjesë e humorit, mundohemi që të ketë humor, që njerëzit qeshin, të ketë alegori, të ketë satir, që të satirizojmë ato që mendojmë i kritiku në format ndryshme, i bëjmë pak mënyrë më të sofistikume ma, po që bi fjalla nëse pretendojmë qeverina, politikëna, sportina, ndo qoftë, me satirizu, besoj që ata, edhe në këtë botën bëhat kështu, për mes asaj kuptojnë, ka dalë se që kjo s'qen ka mirë, e pas aja bojnë mirë, ase bojnë mirë, prap betet për të parë, po rëndësi ka që ne mundohemi absolutisht për mes... Telefoni për nga bënë. Alo, nuk jena këtu mëre? Dushme qenë. Hej, në ora tre vina ta. Së shtis do t'i shpis, bam. Aj, qëllë, që përna alo. Punë? Dashuria juaj dhe Emilijës do t'i ishte një roman, si do e titulloj atë? Nëse dashuria jote dhe Emilijës do ishte një roman, si do e titulloj atë? Shkëlqimi mbi jetën. Masi jem të Miria, që e përshëndesim shumë. Miria në shpepo, te muzika po që ju bashkan, edhe në dëon, me sa duket është shpesh herë pjesës saj. Miria, në realitet, o dëon e fillimisht, kur s'ka fillu pa Mirien? Për vitet të tëra, Miria ka qenë regjisorja skenike. Zatën, unë së shpejti, edhe pak më bohën 1000 emisione në këto vite. Ma në prej mas luftës e këtej. Edhe kur do të bëjmë emisionin e 1000, sigurisht edhe do t'i dregojmë të tëra këto, por fillimisht në të gjitha emisionet dhe spektaklet e mija, Miria ka qenë ajo që ka koordinu çdo gjë, edhe bilim edhe regjinë skenike që të na përdoret pake, noj herë edhe ka në, a, ishfa regjie skenike, kështu, po që është shumë rëndësishme, sepse në detale, në sekonda, çdo gjë ka qeverisë. Dëshira ime ka qenë që ta drejtojmë edhe bashkë, për vitet tëra, ka hezitu, ka rezistu në ato që, ajde bëjmë, dhe gjo, unë po mbetem kënej, po të ndihmoj, sepse unë vesh po du me këndu, e kështu me radhë, në realitet, njerëzit, ata që përfundojnë në skena, apo në krijimtaria, paka shumë i kanë edhe ata idhujt e tyre, qoftë rinisat, fëmirisat dhe, për mu kanë qenë Albano dhe Romina Power, që edhe kanë drejtu emisione, po edhe kanë këndu bashkë, kështu, i këna pas i idhuj dhe, në atë farë drejtimi, doja që ta bëjmë, që këtë që e bëjmë sot. Edhe, po, Miria është, në realitet, kur s'ka punë, Miria rrinë shpinë, nuk levizë, kështu e ka. Për dalim prej me, që unë edhe të dielën nuk rrinë shpinë. Vesh nëse shkojmë në... Në i kongë, shtë me familja. Po, në i vikend ose në i... Edhe djelën punona? Po, nëse s'punoj, dalë me shokë, na jemi një grupë doktorash, një 20 veta, që ose të ejten, ose të djelën, takohemi, debatojmë, mas pakti për mikësin, e mas shumëti për politiken, po... Këto tema e tona. Të përdiqme, dhe... Kështu që... Absolutisht, ajo dora djathë e imja që ka qenë Miria në të organizuarit e spektakleve, tani është në skenë, më duket edhe më mirë, dysim duket edhe më shumë siguri, edhe më afer, edhe me të ndrejten edhe e falenderoj për krejtë sfiden edhe sakrificin, sepse nëse në botën e këngës, më shumë e kemi suportu Mirin, në krejtë këtë pjesën tjetër skenike ka qenë Miria që ka sfidue për mu. A në shtu që unë t'je mirë në skejen, që t'mos kemë... E bilëm i ka duru e shpesh herë dhe se unë di me qenë maksimalisht i mirë, vështë di ndo një herë dhe me bërti, va, qa pëndodhë, që në... Po, cila është një nxarje bukur që i keni bashkë me Mirinë, që shpesh e kujtani? Pa dyshim, ju keni nxarje të shumë, ta po njona që... Dërmë të bukrat. Shiko, nxarja më bukur e jona është dhe mbetet një radhë koncertës, edhe ato ishin koncerte humanitare, në kuadrë të shoqatës për luftë kundër kancerit, edhe ku dominonim edhe kryusit gogja nga mjekësia,
Ishin profesorët e mi, Gjavit Bicaj, të tjerë që organizonin. Ishte Sabet Balaboni, që ishte frontmeni kreta sa i pune, por në kretat në ato një muaj koncerte në për Kosovë, në gjarja më e bukur, që u shëndru në përditshmëri, ishte takimi im me Mihrien, sepse në atë kohë ishte forma më e mirë që t'jemi çdo ditë bashkë. Dhe ajo kulminoj diku në ditën 25-26 me një po të dyanshme në një dashuri që u kurorëzu edhe që vazhdan të jetë edhe sot. Nëse kishe me qenë prap beqara, kishe me qenë prap Miria, qaj person që kishe zgjedh me jetu jetën deri në fund? Me të thonë të drejten, sigurisht. Unë bile mendoj që gjëja parë më bukur në jetë që më ka ndodhë, si qoni, aty formësohet jeta, edhe është njohja me Mihrien edhe dashuria me Mihrien, edhe 999 herë me leje, unë do të doja që jetën të bëjmë me Mihrien, në diskutojë. Telefoni, hajde shala tash përna i ledhëndi me Mihrien, se që të kemë të fornë. Alo? Bëje një telefonat Mihrijes dhe thuaj, të kam dash, të dua gjithmonë dhe do të dua, dhe fike telefonin me një herë. Wow, shala e hapë, Miria. Të kam dasho dhe të dua, ka qeni kanë. Hajde, Miria, të lutëm, hape telefonin. Ja, nisë më bindi me knu. Lëshoj në speaker edhe afroje të mikrofone. Apo? Po. Pirur. Ah, come on! Miri e ku je! Hajto njerë për provojnë atë që jo, thuaja publikesht, Miria në shë. Zakonisht e informojmë njerë i tjetrin me gjdo kusht, që, po, Miria nuk e din që jam në emision. Rastësisht, rastësisht. Në rrugë të takova! Aja din umrin për manë? Po, sigurisht, ajo nuk diskutuat. Ta më në punat që ta me bo, a di ma të bukërën atë, se du më ju të regu bendit, sidomos saksafonistit. Ajo, kojshikja për i bjen tak-tak deres, për delë, urna kojshikja tha, pash zotin, ama jep qatë hollus. Të hollusin tha, pasha zotin nuk mojse dhe unë jam të prit njësaj si ti burin. Atë ka prit Miria në jarë qashto? Me të hollus? Po. Ja, me të hollus jo, veç me... Papuqe? Me papuqe. Po, ama pa e dorën, me... Papuqe. Oke, Miria s'po e hopë, s'ko e lidhje. Mihri e bukurasht, që kur jemi martu, kanë qenë ditë shumë të fështira, kur e kemi bëtë dasmen edhe... Pe provoj një numër tjetër. Hajde. Edhe... E këndonin do këngëtare, ato s'këshin fajnë shkrytot se ishin ardhë me defë dhe improvizonin, një farë defë e këshin gjithë, se kështu ishte. Edhe i tha, e këndonin Mihrije, o me dy mindila. Të kom dashtë, të dua, dhe do të të dua tër jetën. Okej. A veç okej, që ka të zetë kështu? Thuj me i diqka ma mirë se në televizion jemi në emision. Po ku të pyta unë e kur dole të me shku të dera, që ka të pash? Që ka ki me bosot? Kam harru? Ke harru që ta kujta jone, të kom thonë zamër të dua shumë, më dënë të. A, po, është të vërtit. Edhe u duke me i numru njëherë sa token, sa qjelin, sa universin. Po, të shëndet e shumë edhe prej njëve. Edhe mëndej, kjo tiri ajote ishte shumë normale dhe të qmene. Prej më nxesit diri në ura, një e gjysë, këzë shumë këm prit. Në, a... Pas këm bo mirë që të këna është i me ti. A ta e frikshme, a e pritshme? E pritshme. A e pritshme, që ashtu se... Margareta të përshëndet shumë edhe bendi këtu, edhe jemi në emision. Edhe regjia, edhe krejtë. Edhe regjia, jemi në TV1 dhe të përshëndesim shumë. Dikur ke qenë ti, e tregova, thash, unë e qoj Mihrien gjithmonë me i pastru fushat e minuara, pas ta i shkoj vetë. Oke, jo në një përshëndes gjithra, e më shumë të edhe shikurës. Falim dirit. Në në të edhin që në du gjithë, edhe në një, edhe në dy, edhe në tasë, edhe
në 7 mëngjeset edhe në 4. Falënderit, falënderit, falënderit zemër. Të kam dashur dhe të dua, moje bukuro. Dua të jesh gjithmonë me mua, moje mira. Po. Tung. O, zot, kjo ishte shumë e bukur. Jeni shembulli më i mirë i dashurisë edhe dashurisë sidomos në një çift. Margareta, në realitet do të doja që edhe djalim, po edhe të gjithë njerëzit të duan, të duan, të duan. Tashi te kjo çështja e dashurisë si puna jon, edhe shumë e gjatë, për shembull bëjmë shaka ndonjëherë thonë ti me Mihrin hale apo, pa zotin hale apo, e po mirë, mirë. Edhe rrin hale. Hale me Mihrin apo? Por do të doja mund të ngjallë më së miri. Sepse tash edhe me kërku dashuri, dashuri, dashuri edhe të ndryshme, tani jetën e kam shtru pyetjen. Po si do t'ja shpjegoj dashuria e parë, dashurisë së dytë, se vërtet pas kanë dy dashuri në jetë. Nga se deri tash neve na ka rrjedh mirë e para. Kjo nuk do thot me gjyku askan. Do më thonë se bota ashtu rrjedh, ka dinamik tjetër, ka qasje, ka percepcion ndryshe ndaj botës, ndaj jetës, ndaj dashurisë. Njerëzit pastaj mund të ashtrojnë pyetjen dashuria, a konsuma, a ndjenja, a përzira, që si është e ndërtuar, është shumë interesante. Krej, kur i mendon këto, thu, ka dala jena na i far hologramja, që është kjo puna jonë, kështu, njeri u si qenje. Po, me gjitha të është pyetje mirë, në fund funit me shtjelue, me shqyrtue, me nga se mirë është me shëndru trurin gjithmonë në veprim, në mendim, drejt progresi, drejt arritjeve, drejt zhvillimit, se qaj tru e ka pru botën, shi gjithë kjo shkelqim, kjo bukuri, kjo mrekulli. Na jemi cekëm ato momentet e mira, po pa dyshim që na intereson me ditë edhe një moment matë fështirë që e keni kalu bashkë. A mundet me qenë kjo pjesa e dyshimit për sëmundja, apo ka pas momente alo matë fështira që i keni kalu bashkë me Mirjen? Jo, në realitet, sigurisht, ai dyshimi e kam thënë në disa emisionë dhe edhe nëse rrëfej shpejt këtu nuk du me shëndru në atë tragjikën që e ka. Ai moment, tashi, na ndoni herë kur jemi në skenë, në studio, edhe si mas nevojës shëndruhëm edhe në më shumë patetik se sa ose tamam patetik se sa e ka në përmbajtje ngjarja apo ajo ai tregimi. Jo, sigurisht, ne kemi pas luftën, kemi pas ditë shumë të randa të vështira, 5 ditë e 5 netë na kemi mbetë në Blac, do më thonë me fëmije, me, pastaj para se me mërri aty, unë kam qenë me 3 femra, 2 kunatat e mija dhe Mihria dhe 3 fmi, veti 7 në makinë, në një moment, për shembull, ka ardhur një, unë zdi me përshku që ka qenë ai, unë e dive që ka qenë i veshën, gjysë ushtarë, gjysë kështu, edhe, do më thonë, ka qenë paramilitarë, sigurisht kriminel, ma ka futë thiken këtu, në ziri krejt parët që i ke, mu i mi u thonë që dorën zemër, kur ma ka futë thiken këtu, bashkë dy kompë më këpëtën, nuk mu isha mu qu, edhe, do më thonë, ka qenë shumë e randë dhe krejt, por a i dyshimi për smundje ka qenë shumë i randë, dhe ka zgjatë shumë ditë, edhe ka qenë ngjarje krejt individuale, shi që kur sinonimizosh me një ngjarje të randë, të krejt shoqnisë, qoftë edhe lufta dhe edhe krimet që bëhen, edhe si kur i ndanë me të tjeret, ne ishim mira aty që përjetonim fatin e njëjt, edhe duke i një farë force, po kur bët fjallë ndoni smundje, tash je vetëm, a? Je vetëm paralitarit, au? Ashtë e vështirë. Ke edhe jeta. Po, sigurisht, jeta jote, je vetëm. Sa do që të gjitha ata që të duan, edhe kanë qenë ditë sigurisht të vështira, që nuk i kam rëfyu në herë edhe s'kam pështu palot, edhe s'kam qef. Jo me rëfyu, e rëfej, po që të mos sigurisht kanë qenë ditë të vështira, se aty përbalës me to be or not to be, të jesh apo të mos jesh, ose jesh sot e si e nesër, sa do që njerëzit kanë të regu të rimërit e rala, edhe para ati litari, qoftë edhe në smundje, qoftë në luftën, si individ është gozë e fështirë. Eron, po për fatin e mirë, doli mirë. Pas ta e keqja ka qenë që unë kam qenë mjek i diplomu me të në doktor
menojnë ma gatë, që ka të ndodhe, si bëhet, si po, që duke fejlit. Që i hen fejlit, kështu, bashkë ta mam. A më e bukra është që kur e ki familjen ofër, është në mbështetja ma e madhe. Ju derivon, e kishit vetëm një djalë, tash e keni edhe një vajzë që ju është të familjes. Sa vrema ndërbrejt. Ka qenë një aktore shumë mirë, e Jonja dhe... Në një skeç, kur vinë të telefoni, thëjke, o, nuk vinë te në tre, se kanë marrë dhe ta me folë, zonë s'lasë. Ok, jo, një smalit pa. Ajo, a? Alo? A i një ndonë në herë me Mirien. A i ndonë a i ndonë në herë me Mirien. A i ndonë a i herë me Mirien. Jo, jo, nuk jo mdo se mu pas ndonë, mos ishim bashkë. Dhe në thonë që ka ndonë a i herë kështu me pasë asë debati, qashtronë, sa që me thonë, tonë këti, tonë gëne. Do t'ju thëmë një diqka. Po e bisedoja me babajnë tim para disa ditës. Me pa tjetër, një qiftiri, po dhe gjatë rrugëtimit, do të ketë përplasje, kemi pas përplasje shumë e shumë herë, por gjëra, kejtë varët sa do t'jesh i gatshëm më u gjetë, sa do t'a kesh gatishmërinë edhe mendora, edhe në mendje, edhe në shpirtë, që ti menagjosh gjërat, sepse njerëzit, po ishin i tash Big Brother? Po. Për çka zihen, për... Për vaje, për ujë. Për vaje, për speca, për kastraveca, për gjëra. Dhe edhe kjo, edhe këto tema e kanë... Nëjëherë zgjohesh i pa disponuar, bjen një kërkes, diqka kështu, dhe pëlqet një debat. Në të menagjuarit e këtyre debateve apo përplasjeve, unë e falenderoj deri më sot. Me shpresë që së ndryshon, mi hrien deri në qilë, sepse unë janë shumë ma energjik, nuk falë, bëjzhuru me njëherë, 50.000 veta me qenë stadium, unë e kam e të bërtit, nëse të kam thonë, mos në ndodhë kjo dhe në ndodhë. Dhe i til jam. Nuk jam... zbut në drejtim fort. Kam shku të zbut, nuk është e vërtet që s'karën, por ka shumë rëndësi të menagjuarit, sepse jeta vazhdon edhe çdo gjë kalon. Nëse çdo gjë kalon e jeta vazhdon, ti duhet të jesh i gatshëm, i vetëdijshëm, se për çka po e bën jetën? Jeta jonë, deri sa nuk jemi shlirue, e ka pas edhe këtë komponentën e shlirimit. Në pjesën tjetër, tani, jeta jonë përbohet, krejtë të brëndinë e saj, i ka përpjekjet për jetë të mirë, që të mësojmë sa ma shumë nga kjo botë, të punojmë sa ma shumë e të kryojmë, që pasarëzve t'ju lëmë diqka, qoftë nga krimtaria, qoftë nga ona materiale, këto përpjekje i kemi, qdo ditë. Edhe, në krejtë këtë, si një farloj aure, po jo krejtë si hije, po e futur brenda, është mendimi edhe për lumëturin tonë, për dashurin tonë, ha? Na dalim e pi një kafe, kejtë e kemi brenda lumë turisë, se do t'a pim një kafe, nuk është se veç ngopemi me atë kafe. Na marim pak kofein, po marim shumë pozitivitet nga njëri tjetëri, nga ajo që për atë problemin që do t'a shtjelojme, do t'a zgjidhim e kështu. Tani, mihria ka qenë ajo që edhe nëse kam rrit debati, op, e ka zbrit, le zemër, e zgjidhim masanej, mos e diskuto. Kërqetsohë. Bilim, në këtë drejtim veç ka shku duke e menagju mire më mirë. Dhe për këtë vërtet e falenderoj, sepse vetë jam ma energjik, a i nervozi i shpis jam une. Do më thanë, qeshet se kemi bërë shaka në i herë, ka ndodhë me në thanë, qysh për në kina menu që i mihria që ti zguzën për i mihris kur gjo me bo, adin ajo nga jetë e përdirëshme. Jo, në realitet, asë në këtë raport të në kunder, mes me edhe mihris, nuk është ajo që mihria zguzon kur gjo me bo pa, por nëse ka pak sert lëk, mos me thonë dreqi i shpis, nësë një mënyrë dreqi, nuk jam po pak nërvoz i shpis jam une në realitet. Dhe mihria ka menagju të një jetën gjithmonë me zgjidhjen e asaj që, po ka dalë që zgjidhjim, se kjo është bërë, edhe, po nuk e zgjidhjim na, kjo vëshë rëndohet. Dhe ti nalësh. Dhe kjo do t'ja dëshiroja dhe sugjeroja të gjithve. Ndaloni para një problemi edhe mendoni si zgjidhet kjo. Plus problemet e përditshmërisht janë të vogla. Përveç ato që janë eksistenciale, kur dikush t'acënon
po themi vendin e punës, a rrogën, a këto që janë jetike, se ti do të jetosh, të tjera të zgjidhen. Sepse në këtë botë, deri më sot, në këtë rruzull toksor, kush i ka zgjedhë problemet? Njeriu. Me emrin e Zotit, njeriu ka zgjedhë. Njeriu i zgjedh. Absolutisht. Kjo është. Faleminderit shumë, ke shumë kënaqësi me të pas në studio. Unë për veti kalova shumë mirë. Shpresoj dhe uroj që ti ke kalu mirë bashkë me neve dhe shikues që na shikojnë gjatë këtyre çasteve. Unë kalova çaq mirë edhe më do të shkurt, pe vazhdojmë edhe pak se. Shumë shkurt për një me, ashtu kur përsh biseda çaq mirë që po kalojnë, apo shkojnë minutat edhe po thamë, okej, që ndodhe? Unë juve ju falenderoj, edhe ju dëshiroj shëndet mirë gjithve në radhë parë, shumë suksese. Ju falenderoj edhe për një diçka. Për mes të emisioni, ju krijoni një dritare, ku njerëzit marrin pozitivitet, marrin gjërat bukura nga përvojat, marrin e herë dhe fjallët mira, marrin informacion. Ekziston ajo maksimat që të gjithë duhet të ballafaqohen me jetën e tyre, por nëse arrim që pasardhësve t'ja u shpjegojmë një pjesë të madhe të rrugës se si bëhet, pastaj ata rrugën e vazhdojnë. Edhe e bukur është rruga me vazhdu, mos me deri aty. Të faleminderit shumë. Faleminderit, ishte shumë kënaqësi. Atëherë të dashur shikues, po e dëgjojmë performancën e bendit së bashku me Frontinën. Faleminderit bendit dhe Frontinës për këtë kohë kaq të bukur. Këtë pjesë të parë po e përmbyllim këtu, kështu që mos u largoni nga ekranet tuaja. Gjithmonë e them, shumë shpejt do kthehemi në pjesën e dytë të emisionit. Na presni.
Jemi kthy në pjesën e dytë të emisionit, edhe këtë pjesë do kemi të ftuar në studio me cilët do të bisedojmë shumë çka rreth jetës edhe veprimtarisë. Gjithashtu në fund kena me Luit edhe Lojën me Rot edhe të shohim se cilat kanë me qenë ato pyetje që kanë me Iroa. Me mua sot studio është Besar Xheneli, e presim studio me muzikë si gjithmonë. Jo ta shimoj këtë si shë. Faleminderit Vendi që po e ndreqni këtë pjesë që me i prit muzafer që ka që mirë, jeni shumë të mirë. Pak si tinza, po të e pa atmosferë, me hi si tinza. Ta mënë, si pak si më shëvë. Mirë se erdhe Besart. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Qësh je, qësh kalove këtë ditë? Mirë, ma mirë. Ma mirë, pse jemi konë me një grep. Aj, me grep, asë i krejtë shqiptarë, do me thonë asë ti nuk i pështove e kësaj vjetë. Si pështova, nuk e di pse se su munojnë zakonisht, po një që këj pak ma i ronë një shkonë. E kështo, kur po ki angazhime, ma dekje pjesa e gripit, apo duhet qashtu? Sëm vetë, vish so për mirujt kolegë, nësë mi smu edhe ata, su për nërështë dhëtë në shku. E qatë energji, po edhe qatë energji, qashtu një? Habitësh, kur për dalëm, s'kem për habitëm. Harën që jesë, mu, dhëtë me bo, dhëtë me marrë rogën. Dhëtë me marrë rogën, për që të pëpunojna. E ceke që dhe jekon smut, edhe tashtu e marrë parasysh që njerëz jena, krejtë smu e minaj herë. A njerë, ja? Okej. A u, ja, njerë. Sa po është vështirë me i shërby këti popullit, se jo vetëm aktorët, po dhe shumë profesionet tjera, jënë në shërbim të popullit, po ju si aktorë, sa është problem, që është me qëto probleme shëndetësore, me angazhime tjera, me probleme tjera jetësore jashtë punës? Unë për veti vetë si natyrë nuk kam qef senëm ju thonë vështirë kur, qëfar dhe fatë mirësisht ndohë që e kumë zjedhë profesionin që e du shumë, edhe që ajo pasioni shumë i madhë e bënë shumë të letë punën. Se nuk këmë vjenë në ranë, së përdi që me thonë, e ka angazhimin, e ka kohën, i ki streset, krejt, po jenë të përbalushme, nuk këmë ndohët që është shtirë, diska. Si të dësh profesionin, besoj që është gjysa e të kestit hekët. E hekën. Edhe ma ndë i garantë kur të shedha audiencën, të u knaq me ato performatit. Po, se na aktor që lujmë, si dhe mësë në teatër shumë, na... Vetëm në shpërblemi kemë duar tërkitjet, kur të kryet shfaqja edhe e vrenë sa ke jep rezultat, edhe pse mund është me vrejt edhe gjatë shfaqjes të e lujt, që ajo dashnia që në jep publiku neve në përmbush edhe anën financiare e këshyrum kur të shkoj me pikafet në estrit, se që atë natë jenë atë përmbush. Po, si fush o artisasht e mangët në Kosovë? Artë në Kosovë, të mangë të ka veç infrastrukturën, pjesën kreative nuk besej që i mungan, kreativitetit në aktor, regjisor, dhe pjesët për cilë që nuk mungojn, infrastruktura mungan, se prodhem ka ma pak, dhe në momentin kër të shëndërot në industri, është problem me funksionu mirë, se parja i bjen dësene. Halo nuk është në atë nivelin e dur që me pas investime edhe për i bizneseve, jo vesh se një në mësutu prit vesh për i shtetit, deri sa të buët industri, nështa është mazër me infrastrukturë. Po ona kreative, aktor, regjisor, pjesë për cilë se kreative jënë, besoj që qëndrojnë këgja mirë. Por nuk na vinë shpesh në base, ka projekte që punohen edhe nuk mund është mi marë krejt profesionistet në projekt për shkak bugjeteve të vogla, edhe shkën të improvizu. Se nëse një serial për marëm shembul, i ka komplet profesionistat të se cilës fusht me grimer, me kostomograf, e ka plet profesionet që i ushtrojnë një njeri në munges të fondër. Tani aty ka ngeqje, besoj se nuk mundet një njeri me i bëhet gjitha. Normalisht edhe jo krejt jenë për qato profesionet që detyruat në shta me i më. E mujna tani, me do improvizimet leta bohën, më zavendësohën, po besoj që shumë a mirë kishme qenë se cili njeri me kanë adekuat për punën që kërkan fusha. Edhe normal që tani delë edhe ma perfekte edhe ma bukër. Po, produksi, po. E ceke prej filimit teatrin, të kemi po atë lujtë edhe në për seriale, po mesa duke teatrin e ki ma nëzemën?
Edhe me kontratë e kam kështu primale. Qështë e në ATK më lajmëru, puna primale është ATK-ja. Në këto tjera tatuhë ma shumë, në seriale. Në seriale. Po edhe është, teatri është tjetër dashni, unë menoj nështë atë që ta jep një farë pavarësie në skenë, se ti punon një muaj ditë me regjisorin, i merë indikacionet, bënja qështu, bënja qështu, po kur del në premjere ki ndorë vetë, që ajo pavarësia që ta jep, ka njerë është shumë e shishme, se e ki ndorë. Ta një mvarët ti si aktor nëse e kesh përdorë, nuk të me orën shfaqe tjera, por nëse e bënë mirë, që ajo pavarësia ka njerë që të ka shku diçka në menje, nuk e posë gudzemi a thonë regjisorit ose pritën mu mirë me debatu, e ki rostin me shvizu në skenë e lunë vetë. Dhe më thonë varet për aktorit. Po, më varet për aktorit, po që ajo teatri që ta jep ndjenja e lajvit, është e njën publikon, i njën reagimet e tyne, e njën kur është të shku shfaqja ka dalë, kur është, kur si e të jep sa duhet, publiku të tregon vish me energji, se i kem, ta ashtu është nuk është që ka skena që ki publik shumë largë. Shumica skenave të teatrë në Kosovë jenë modeste, nuk jenë shumë mdhaja, dhe me 200-300 ullëse. Edhe i ki shumë ofër publikon të nkohën, i ndjenë të nkohën, e din qapëllun, tjepin shaja kër jënë ai kullje, jënë ai e qelë telefonin, se ta shpëshijet në telefon të lujtë, shë se janë zbarë ftyrën në diçkaj, nuk është ti koncentrum në shfaqe, të edin që diçka sështu shku mirë. Që të ndjenja teatrit të jepë, që së të jepë filmi, se shëndërot në shumë teknike, seriali e këto janë shumë teknike, këthej është 20 herë, dhe i sa të bëjsh mirë, a jam në mundet me dalë ma mirë, po ti si aktor ndjenjen tjetër të jepë teatrit. Përse ta shumica aktorve dojnë teatrin, se është live, është i gjallë. është live, po. Për që ata qatë që bëhet, mbetët qatë, nuk ka mo. Po, ajo qatë që nuk ka përmirësim. Disa prej aktorve që i kemi pas në studio kanë tregu vështirësit e veta që i kanë, dikush e ka probleme që ishë, dikush kur që ishë snalët, cilë është taj problemit e të kur je? Tash nuk më thonë seriale, kështë sa të gjirohen, mirë po kur je? Po, nuk shëndërohet në problem të ke fundit, ajo se kesh katë kryhet. Në teatër, fatëmirësisht, nuk më ka ndodhë hala me qesh, po fështirësia me madhë është kur të hupë teksti 2 sekunda në ashtar, nuk e di asë 2 sekunda është, e dohët shumë gjatë, te për gjatë, nuk dohët që u krysh faqja, vështë të thutë dalë për jetë si në shpe. E ndërkom kujtohet, po nuk është që, po unë e fatëmirësisht në teatër nuk më kapë me qesh se më kapë histeria. Kështu, me bo më kapë histeria nuk zdi më nalë të kesh. Kishë i rallë, jam shumë profesionist, dhe me bu me dalë për ishina. E fatë mirësi së më ka ndonë të atër hala. Po, është të këndshme edhe për publikun e di, edhe në është gjenje mirë, edhe për ekipën, po nuk më ka ndonë, fatë mirësi së të di. Vesh me teksti me të hupë një sekundë, dë, mësë më të kujtu, po. E që ka bënë qatë sekunda, që shindirë vetën? Qatë sekunda, vesh një janis folë pali dhe dhe kur të kujtu, që kime thonë sakt që mi e partnerit batutën që ka me të këthi. Me u kapë në qatë që ka vazhdu. Dë bjenë me në diska shumë atë gjatë, a është një fjallë. Ue. Po nuk bënë më nalë, në teatër nuk bënë më nalë, dhëtë të në kohën. Po në momentin që je i koncentrum edhe ke punu një mujë ditë, une nuk e ngarkëj vetën me stres, se e di që kjo është tru. Edhe nëse une se ku majtë menë, e ka majtë menë tru një vetë. Edhe nuk hi me stres kur në shfaqe, me stresin që këmë gabu. Që nuk ka mundësi të një muje gjysë prova, edhe me hupë një diçka që kemë një muje gjysë. Unë kur ti në shfaqe vesh lëshona, ku majtë menë, që ku majtë, nuk ka mundësi me gabu. Edhe qaj stres, tani kur nuk e këmë, nuk më pengon asë në shfaqe. Nina shumë i shlirëshëm në skinë. Po dhe tash në këto rase edhe vynë improvizim pak, që është puna... Asa ta spritoj me bu, regjisur s'kanë qef, po spritoj me bu. Unë kom qeve që me rujtë kolegun, se nuk bënë mjanë në rrugë kolegut shumë konceptin, se zdim qysh qa bënë. Qa u bo, tani, ka dërkin ndryshe. Se përndryshe mundësit mija, po. Se dhe mësë kur janë shfasit komedi. Kur janë komedi, improvizime ka dvogla, të lezeqme. Po dhe ato s'dalin, që përthëm, jashtë konceptit, se një muje gjysë prova, edhe nëse të vjenë diçka me shtu, të vjenë me shtu, si bërimi qasaj që e ke punu një muje gjysë. Po cili është aj e roli e ndrave që se ke lujt akoma, aj që shumë ke dëshirë me lujt? Zdi pëse me nëj, nuk e di, nështë edhe kom gabim, po roli i një politikani. Me nëj që kësha pas qef shumë me lujt, kësha pas që a mi jep. Një politikan pak, ma jash zakar shumë, kuptohet se... Po nuk e di, kjo gjitha ku menu që një politikan kësha pas qef me lujt. Po thu që politikan t'japin mjaftu shumë material për...
Aktrem. Ata kanë shumë. Ata kanë jetën aktrem. Po ketë ata kogja aktor. Po për që ata, si aktor, besoj që të kishë jep mundësi me shfas talentin një roli politikanit se jetën dy jeta, është me dy personalitete. E ka një privat, një publik. Qëto personaje t'jepin shumë mundësi si aktor me shfas talent, aftësi, edhe jenë t'kanëshme, besoj. Soma i komplikum të është si karakter, t'jep knasi, kur të luish. Je aktor në teatrin e Podujevës. Po. Na i dalimi vogël me teatrin e Prishtinës, apo jenë këto njëjtë? Po që, për shambull, qëtash një shfasje e kemë ndodonë, se na punojmë dhe shfasje tjera nëse na aftën dikush me projekte me sene. Ndodonë, për shambull, Prishtina i ka dy teatro, ndodonë në dhe Odën. Edo tani skena teatrit këmëtar, është teatrit këmëtar. Dalimi është me nëj një infrastruktur jo aqë madhë, po në publik është pak maj madhë, edhe pse teatrë këmëtarë për momentin në Prishtinë funksionën me publik ma mirë, do dona që 2-3 repriza që pimoj nuk është që të qëndrën shumë mira, përshka këtë pozitës, s'ka parking, nuk e di që si të loshe diska. Më Podujevë ka marë jetë teatrit, që është të nahecë mirë, ka ngritjet publikut në masë dë vogël, po gjdo ngritje ka lëzën diçka, se më Podujevë dhe para një vjetë, dy vjetë, nuk ka pas ensemble të aktorve, edhe prodhimi shfasjeve ka ukon shumë i rallë, nuk ka pas të nkon, dhe kur nuk e kanë ditë që ashtë teatri aty më Podujevë, a funksionan, as funksionan, gjithmonë kur jenë bëdë dhe premjera, para se me qenë trupa, s'ka pas repertuar, edhe njerës që jenë fëtu zakonisht për që ato premjera, s'ka pas repriza dhe s'kanë qenë një fëtum që ka teatr, e që ty vjetë kemi fillu këtë gjamir me punu. Mene që ka vend shumë për punë, saj për këtë anës publikut, që s'kanë faja ta, se nuk e kanë ditë që ka pas teatr, nuk e di në halo, si jenë të mësumë në kretë Kosovën, në limo në Podujevë që s'ka egzistu dhe në 2015 asë si emën teatrë, si ka qenë jo shpje kulturës, jo qështë i kam pas të emënat. Po mirë, për momentin dalimi mitë të publiko, infrastrukturë dalën pak, jo shumë, se si objekt, si ka, i ka do mangësi, po funksionojmë, ko gja mirë funksionojmë. Që dy vjetë jenë prodhu 6 shfasje nëse zgabëj profesionale, që e kam pas suksesin e vetë, publiku në vetë, edhe gjdo reprisë që e përmojmë gjdo javë, po ka njërë ftyra të reja që s'kanë qenë në teatr, që kjo e puna mire kur ka pak publik se për i dalën edhe ftyra. Po i dalën, po. Edhe gjdo jave vrenë që ka publik pak ma shumë, edhe besoj që për një vjetë nështë këthejet publiku, këthejet ose vim për herë të parë, që më Podujevë nuk ka funksionu dheri tashtë që dy vjetë. Po dhe të gjithë herë ma shumë, garantë edhe shtohet audienca. Duhet në ushtu edhe kualiteti, besoj, i shfaqeve, po shkojmë të e forcu një një tjetërë, besoj. E di që bashkëshortja jo të mirët pashtu me artë edhe aktore, po du me të vitë se shumica vri aktorve, po jënë partnerë profesionit njëjtë. Apo është kjo shkaku që nështë ta ma letë me u kuptu, ma letë me ta kuptu punën? Shumë ma letë, besoj, nuk është që s'kom pas tjetër gru. Se di që është me pas gru tjetër. Po menë që ajo është arsyja ma... Po arsyja është se në si profesion jemi shumë ma shpirt në orë. Në ndohëm shumë njerëz ma të lasdrum në opinion publik, po kemë ma shumë shpirt se kretë profesionit tjera besoj. Edhe jemi ma të ndishëm, edhe... Faktikisht ju vjen kretë profesionet me i prëmë. Jemi shumë ma sinqert me partnerin, se ndonë një skenë, ndonë një mujë e gjysh, dy mujë, tre mujë prova, edhe mundësia për mu lidhë me sojnë të ndë shumë e madhe, edhe kuptojmë njën i tjetrin edhe që është ndihemi, jo vesh këto pjesë që se din që e më provat e kështu, po ndjesin njën i tjetrit ndjenjat kur nuk të shkon mirë një rëllë, të kuptën të kush ma mirë, se sa një grua, një profesionit tjetër që thotë qapi e bëzër se subonomit që se bonemi. E kuptojnë në paktën që atë ndjenjën e njën i tjetërit, edhe kemi mundësi shumë me u lidhë, se e kalën një kodë gjatë me komunitetin tënë. Se është e vërtet, ka shumë të në, nuk e di jashtë, që është jashtë Kosovës, vizë në Kosovë, ka shumë qifte që jenë aktorë. Po, që jenë aktorët njëtit profesion.
po tash ato skenat ndajherë, çshto që si janë fort fort përshtatshme, a kanë fort xhelozie? Atë i pari. Jo, unë, po ç'kjo është e mira për shembull. Mu më ka ndodhur me bo puthje në sken me femën. Po unë aty kam kuptuar që në sken nuk ka ndjenjë. Nuk e vrejnë hitë që është femën, as nuk e shë si të bukur, as kërqysh nuk e shë. Se është stres i skenës edhe... është pjese aktrimit. Po, edhe, po kur jenë skenë, nuk e ndjenë. Nuk e ndjenë si me puthë dikon kështu normal. Normal, dikon që edhe. Edhe tani në qato kërë e kumë bu për veti, e kumë ditë që njëtën sa në ndjenë edhe Valiria dhe kumë po që... Se nështë asë e kësha kuptu, të shë akon tjetër profesion. E kështu sa i ndihmus, sa i përket punëve të shtëpisë, na i san me gatu. Ai keni ndarë këtu. I kogja i mirë jam kuzhinë dhe të pjesa e enëve, që aty e bëj lukë. Edhe domthonë, kur duhen me bëtë diçka në kuzhinë, do të me konë në disponim gruja, mi bo punët, sës e bëj lukë. Po për ndryshe, zakonisht merë iniciativë Valiria për me bëtë diçka në punë shpe, ka njerë gjithë i thamë, se le nesër, se se të skokë në trep, e shty sot mëj, dhe ku të shë që uqu pak si me njerë, vëta një që nëjni mëj. E kështu me gatus, te jëm i mirë, qka... Dhe gatu posta, gjera, kështu... Këto i kima... Po, riza, sa në adin, si me sosa vetë, sështë që i hoshëm, po... Dimi maru. Po, i ku mi kuzhinës vështë shire që bëj shumë rëmuj, e pritaj shumë mirë me anë. Tani, mos me u bo nervoz, gruja, hajtë, filjo. Hajtë, marë të që du. Po, si të kështë, cili jeni ma i qetë? Unë jem ma i qetë. Dy i qetë im konë të njetën. Edhe kështë për shamull, najherë me pas, na i zëngë ti, a i pari që e merë iniciativen, me bisedu që atë sanë. Po, jem këgja i mirë në vlerësim të situatave dhe eru i momentin kur mjë kapë. Masit e kalën 5 minutë që në tani mu i mja njës me qërtu, ka dalë-dale, po qëtë. Po, normal, Valiria është shumë ma temperamente se unë. Tani, qështë është dhe e të nxirja për kapakun, më është bëhët. Jo, më përvetë jam shumë i qëtë, si natyrë, kështu, pesi, pej ku kom lindë, nuk më kujtojtë vetë e nërë që kom me nerva. Nuk jam impulsiv, temperamentin e kontrolloj, nuk... Po, në fakt, është një vardhurate që së më vjen vetë, se nështë edhe unë isha konë temperament, se nuk është sen që kontrolohet letë. Po më vetë nuk marrë, nuk jam impulsiv. Tani me grunë, mardhoni me grunën e këmë kuptu, qysha, edhe vëqe lonë njerë më shprej, tani bisedojnë. Ja, dini një një tjetër. Po, jo, i në marrë vesh në atë pjesë shumë mirë, edhe është një farë qelë, si për një martes të lumë të komunikimi edhe me kuptu një tjetërin. Se dhune kom teke, unë jemi qëtë, po kom teke të budalta ka njerë dhe du të mu pajtu. Kalloj, dhe që kalloj. Po i kom të teke të budalme, tani edhe ato i mirë kuptan Valiria dhe qështë të ndërtu dhe mardhon një. Po kështë romantik që aje, a i bëndhur rata? Me të thënë drejten, kështu romancën me që ndjej për brenda, po jashtë zdi me qitë fort. Dhe dhënë s'ko këtë i bëndhur rata? Jo, i të bëndhur ratave s'jam. Nuk e di pse, asë nuk o që harroj, po s'di edhe me më shije, kështu. Unë e di mi e shijem, po nuk di me ble dhurata. Po asë nuk e i presë shumë dhurata. Më pëlqen, gjithë kënja i pëlqen dhurata, po nëse së më bën dhurata, kur njetë mu, kur nuk e vrej si munges, ato. Po, nuk është të fjanë për shtypja. Ajo është ma romantike edhe kështu që mirë jemi. Pas ki gjithat a mon e shijaj, tani a bëjt mollë shumë në atë pjesën, kur bëhet vesë romanza, tani kontribëj. Po iniciativë për romans, kështu romantike ma shumë një përditëshmëri me gjestet vogla, që zbinë sy, se sa kështu me dhurata, me organizu me dhe esira, kështu jo. Që ato gjestet e vogla janë shumë atë rëndësishme? Po, se menoj që nëse respektojnë partnerin, ditë për ditë i jep respektin e duen, është romans, pa jep lullet, se lullet edhe vyshkët. Qëka i ki punë shtu me kolegë tjerë që janë aktora? Ki i shëqni shumë? Adin asë i shëqni e që jo vetën punë, po me dalë me pikafe, me lajnë bashkë? Po, sidomos në kolegë të ngushë që jemi në teatrin Avdush Hasani, jemi familiarizu njëoni me tjetrin, me dokoll, me njënën për kolegëve, jem konë fakultet, jena me bashkë shtu familiarisht që 15 vjetë në shtapë, prej kur kom qenë studime me Mamet Zekën, edhe është me Ryvën, me Garni Mërinë, në Sindin, me këta jena shumë familiarizu, në anëm dëmonë pim kofë, rrim ditë për ditë bashkë, pëthuj se.
po edhe të serialeve të ndryshme kam raporte zakonisht mira, se nuk është që vet bëj iniciativë për raporte të këqija, edhe me, e kam një të mirë që thashë themet as nuk i ngaj, as nuk i bëj. Edhe tani nuk më pengon. Një njeri më thonë të të nditën më masho, kam qeve vetë më bindë. Tani nuk ka interferime dhe gjithë ka në këshyri me sy pozitive dhe është qelë, që ja ka lënë mirë. Që a thëtë mas shpinës, s'ma ka thonë mu të ke fundit. Edhe ka lënë mirë, pëse më s'me ka lënë mirë në moment kërë jenë kafe me dikën. Po dhe edhe nësë usilë kesh me dikën, zdo të që edhe me ty ka me usilë që ashtu, po, plus asaj, që se kërkush për kërkën nuk mundet me konë maj mirë, as maj keqi. Edhe më përshë ato e kom shumë thjeshtë si matematikë këto. Jemi në kafe, kom qef me ka lënë mirë, më falë qatë dushë të kefunë, për dheri sa së më cenën diçka, më abeti, më abeta. Se tani dhe shta me dalë të fitja që a ka naj aktore, sa aktore që nuk ishe dasht me lujt, naj rëll me të heqë? Po, nuk kam. Bashkë adin e kësha menu me gjithë, po nuk kam se njona prej kriterjeve për mendimin tem të qenë profesional, është nësë me pas barjera tila. Po. Unë për të thëmë, dhe risa scenër nuk të ahen një shuplok, së për dishme thonë, bënë nëjë skandal, ti ekipër obligim e lujt me partnerin. Edhe nuk kam që më pengën dikush. Bashë asë një, me asë një aktor. Atë kanë duhet? Në asë nuk më ka shku menja kur që me thonë, me qëtë njëri, së për më isha me komunësi që së më jepë energjit mirë. Nëjë reflektim të vogël e ka, po kryhët, puna dhëtë më kryhë. Po nëjë kush për aktorve që mujna me thonë është ashtë imbi vlerësum, po kënej s'ka nëjë farë lidhje fërt-fërt me aktrem, ose nëjë farë talenti, se kjo punë është edhe talent? Me thonë drejte nuk o që po du me folë me rezerva, po aktorë që kanë famë në Kosovë për momentin, më stëmë 90% e ty neve meritojnë famën që e kanë, vlerësimin që e marrin, se definitivisht nuk e dive që sarë ka pas audicione që kanë ardhë regjisor të jashtëm në Kosovë, të hujë qëfar do nacionaliteti, jenë mahnit me nivelin e aktorve në Kosovë. Edhe tash, kërë më kam ma student, që më unë filan aktorit e shaqky, adin në klasë ose dikun që e ke po, adin të ka do ki dëpt. Po kërë vike aje dhe e vlerësej ke komplet gjeneratën si shumë të fort, tani e kom po që, okej, okay, adin na tash ti brenda sojt, mund është me vrejt dalime po. Ose të meta, po më përgjithësi aktorit në Kosovë jenë shumë mirë, po thuj që të gjithë. Sidomos ta që e kam famën, muj me thonë që kanë mjetë aktor të nënvlerësuar, për shkak që që ka jepë momente ose diçka, po të mbi vlerësuar nuk besoj që ka, për menimin temë. Se nuk është edhe që e gëzoj në i farë buje që ashtë madhe. Po. Të na ma shumë show bi dhe më në këngëtarë dhe këta jenë mbi vlerësuar për momentin. Se sa aktorë ta. Po. Besart, na e kena dhe lojen me rotën, ta shë shkoa për lojen, dhe me thonë prej nishi dherin të etiki numrat, cili numër të vjen, kena me bo qatë pytje. Qatë pytje. Telefonin besoj e kime vete. E kam, e kam. Hajde, se në shtatë bjen diçka me telefon, nuk i djetë. Ja, se djetë. Para se me fillu, qëta numra që po i sheni, ka bo kompania Discard, që merret me prodhimin e suvenirve, dhe me thonë Agji Saleh, i ka bo këta numra bashkë me ekipën e vetë, edhe mi ka dhonë mu një Kosovën, që është shumë e bukur, edhe tjetërën Prizrenin, pasi që më pyti për cilit venje, thashe Prizrenit, edhe mi ka dhonë këtë dyja, falim diri shumë, ke bu një punë shumë të mirë. Besart, hajde. Hajde, Besart. A të sile? Sile. Jo, s'ka kur gjokëmi. Thash, mos është na i smeti, vogël. Lexoj e mesajin e fundi që i ke shkru bashkëshortës. Nëso sa odi ja për të kjo emision? Non të gjys. Kuku për pak. Në gjom jë fëmija. O të fshi di shumë. Jo, nuk o të fshi, po më ka që një palashink. O, zëtë po e shesh me koka. Ku o ka mira. E ka blenë një diçka për me maru palashinka. O, nice, te për nice. Shtë që shumë. Në shumë durët. Qërë e për pak një tjetër kërë ka honu, se... Edhe një ere, vazhdojmë. A të sile? Sile. Me mdole dhe një erë kohë, dëshin shpijetësi. Jo. Po, është zotin një... Treshe. A e faljta...
Qa, a e prej kjo? Aaaa! Ah, tjetë shi! Oke, okay, se... Vëllon është të e prej këtë dikush, ej! Ej! Kështu e bo treshen, a edhe unë alja, oke. Okay. Me cilën aktore të Hollywoodit kishe pas dëshirë me lujt një rol kryesor që është sken e nëzetë? E nëzetë e në gjysa e meritojnë për nëzetë, po... Dhe të është edhe aktu e mirë. Sken e ngratë. Që tash ne në kam përzit dhe sene, se tash kur i kumë pasën e bashkë krasht, tash e më plakë ato. E tash më që të më vjen... Me që të po, po, e dina jo, tash mi dhirë që të ku, nuk jenë bashkë hëtë, që shë jenë konë. Ska lidhje, ti ke pas krash. Që emni një aktorës së sënë kujtohet, që shë ho emni në mëre, është më shatale me mu. Kjo Hunger Games, që lunë kjo aktorja e gjatë. Lauren, bravo, oh, bravo, Jennifer Lawrence, po. Oh, ato nice. Ftëft e nëzetë të qysh dursë, është aktore shumë e mirë. Hajde, me si ilim unë. Se s'mu kujtoj ke emni me të shumë. Pas që... A e ke shfridzu pjesën e aktrimit jashtë profesionit veç pse t'ka konvenu? E veç për denima. Sa i sinqert? Po, po, bëllit të më gjuft ata vetë. Jo, ata vetë, e gjyke! Peshe përgu të jetë gjirime, me ke mirë kërëm njëfshëm. Ani, nice, bo fri nëjë. Po, ja, për të tërkun së më karo. Në shpërtele për të një mënë ka pak që për të nxë, tani ajo në kompenzim lyp pak ti me shtime kesh ato në shpërtele. Po, po, tani në i rëllë. Ka pos dit stresuse në i zoj që për në shpërtele, të e shvizë në rastin pak që aty, edhe janë nërejsh ditë në asoj, edhe ajo të ebë dokumentin shpejtë. Win-win. Në qësi, po, në qësi për të cese, të tërkun s'ki ku e shvizë në. Ajde, një herë të fundit, s'pët ngu të rëshë. Alo, adhe një? Beshe dhe një. Me nesh, në më nukulash në umërë, pa e prej? Jo, jo, përret. Ja, ja, që të nalë. Okej. O ti? U krytash. Nale. Aj, falë të ratë tin. Në shka me një sy, adin, me njonin e fali. Po, e tash, qëfar të ratë ti, e shtërë të pytje se... Po, të ratë ti. Dësë falën. Nuk falem. Më kësha mujtë me bo për të mirë e sene, për nuk besej që kësha mujtë me që deri në fundë, që vishë tri këthejhet. Po, dhe i shkujtu për. Që është nuk mund është me luftu natyrën ka një erdej në qëto nivele. Nështë edhe e kësha falë, se pa e provu, se din. Falem derit shumë për qëto përgjigje. Falem derit. Kek në atësimet po asë studio, edhe me zhvillu këtë bisejt bashkë, në atë presim gjithmonë derën hapër e ki. Falem derit shumë edhe pjuve. Atër të dashur shikues, po e dëgjojmë performancën e bendit së bashku me Frontinën. I'm
Faleminderit gjithë juve që na shikuat këtë çaste. Unë ju uroj një weekend shumë të mirë, shumë të mbar. Pushoni, relaksoni, kënaqeni e ne do të takohemi përsëri natën tonën, mbrëmjen e tonës. Natën e mirë nga unë.